Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar refuzon ftesën për të marrë pjesë në komisionin parlamentar të ngritur nga mashoranca, që drejtohet nga deputeti socialist Fatmir Xhafaj, i njohur dhe si arkitekti i reformës në drejtësi. Në një përgjigje zyrtare për Euronews Albania pas një kërkese për informacion, SPAK thotë se prokurorët unanimisht kanë vendosur që nuk është e nevojshme pjesëmarrja në nivel ekspertësh. Në mënyrë unanime, të gjithë prokurorët e posaçëm nuk e konsideruan të nevojshme pjesëmarrjen me ekspert në këtë komision, pasi vlerësuan se tashmë institucioni ynë ka përmbushur detyrimet ligjore për bërjen publike të problematikave të hasura gjatë ushtrimit të funksioneve të tij, duke përfshirë këtu edhe nevojat për ndryshime ligjore përkatëse. Ky detyrim ligjor është realizuar përmes publikimit të raporteve vjetore të SPAK në faqen zyrtare, si dhe raporteve periodike përballë KLP-s dhe Kuvendit. SPAK njofton se këtë të njëjtë është zhvilluar mbledhja e prokurorëve të posaçëm, ku është diskutuar për bashkëpunimin me Kuvendin, gjithmonë duke respektuar parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Nga ana tjetër, SPAK thotë se ky institucion është i gatshëm për të ofruar kontributin e saj përmes dhënies së mendimeve ligjore, sa herë që do të konsiderohet e nevojshme nga ky komision. Të mërkurën edhe gjykata kushtetuese refuzoi pjesëmarrjen në këtë komision, duke argumentuar se procesi i hartimit të ligjeve të reja nga Kuvendi është në konflikt interesi me këtë gjykatë, e cila vlerëson cilësinë e ligjeve të miratuara.